Fjallën e ka kryeministri. Zoti kryeministri, fjalla për juve. E keni gabim. Kryeministri e merr fjallën sa e kërkon. Ulu në vend, zoti Noka. Ulu se nuk mund ta marrësh. Ulu se nuk e merr dot me dhunë fjallën. Zoti Valoka. Harroje se flet kushtu, përveç Sali Berisha se ja ke përmend emrin. Zoti Noka, ulu, qetëso, qetëso, zoti Noka, qetëso. Ajo, ajo, zonja. E ka kërkuar fjallën kryeministri. Jo, jo, këtë dhe në rrimë pasit flasaj. Pasit flasaj, ka thirë emrin, po harroje. Qetëso. Harroje, i ka thirë emrin. E kërkuat ju të ndroj. Harroje, i ka thirë emrin, jo. Apo harrove. E kërkuat juve të ndroj. Qetëso, qetësoni. Zoti Noka. Ja ka thonë emrin Edi Paloka, sa e ka, pastaj Sali Berisha. Maroj Edi Paloka, fletë Sali Berisha, fletë ti, jo. O, Zoti Noka, po juve qa doni aty në podium? Qetësoni, Zoti Noka. Zoti... Zoti Paloka e kërkuat ju të ndroj. E kërkuat juve të ndroj me zonjën Kopliku. Zoti Noka, qetësohu, ulu në vënd, mos të vej regularen. Ulu, ulu në vënd, ulu, ulu, ulu. Ulu më po... Atere, Zoti Noka, uloni në vënd. Atë, ta ndërpres. Atere, ndërpresim seancën. Dhe ndërko, Zoti Noka, ju të rejq vrejtjen, ju të rejq vrejtjen. Ndërpresim seancën 5 minuta pushim.